Historitë e gjeneralëve që kërkojnë estrat e ushtarëve të vrarë në Shqipëri vazhdojnë ende. Që prej disa ditësh 8 specialistë të huaj kanë nisur kërkimet për gjetjen e estrave të 6 ushtarakëve, 5 amerikanë dhe 1 anglez, të cilët kanë humbur jetën gjatë një aksidenti ajror në fshatin Sheper të Zagorisë në mbrëmjen e 16 qershorit 44. Aircraft was a C-47 cargo plane. Ishte një avion transporti që u rëzua në vitin 1944 dhe kishte një ekuipazh prej 5 amerikanësh dhe një britaniku në përpjekje për të hedhur ndihmë për banorët e zonës. 60 vjet më vonë ne gjendemi këtu për të marrë estrat e tyre. Të marrim estrat e atyre individëve që bën sakrificën më ekstreme, dhan jetën për vendin e tyre. Sotir Koçi, një nga dëshmitarët okular të natës kur u rëzua avioni, tregon rrethanat e aksidentit. Një mbrëmje, do rreth 16 qershorit, erdi një avion në darkë dhe këtu në maj sipër, e vendi quajtur Bisej, te këto të kthenin për në fushën e bardhë, i thomi neve, që do të zbarkonin, a ju godit në maj të malit. Edhe mori zjarkun avionin. Edhe në bi rezervar, ra avionin, edhe u dojnë të gjitha materialet që ishin brënda. Aty ishin 5 Amerikanë brënda në ekupash edhe një Englesë. Dhe neves, unë në atë kohë kam qenë rreth 16 vjeç, bam atje, duke qenë edhe partizan dhe misioni ingles, edhe ne mbanim domos se ishte që kishë ndodhur, atje pam domi që kishën 6 trupa vendosur në për batanje. Trupat ishin djegur. Për gjetjen e estrave të këtyre ushtarakve, ky është misioni përsëritur. Brenda 14 viteve të fundit, grupe të tjera kërkuesish kanë ardhur dhe kanë dështuar në gjetjen e trupave të tyre. Gjermanët i gjetën këto materiale aty dhe e minuan kishën dhe e bën sheshtë të tërë, e minosën. E hodhën kishën në erë. Dhe mbi varret e këtyre amerikanëve, ratë e gjithë kërdia, gjithë muret e kishës, arën mbi vorret, mbi vorret dhe rrezat e këtyre, në kratë të këtyre. Kështu që u bën një çikë e vështirë dhe për këta që kanë ardhur tashi, me gërmimet që bën ishte shumë e vështirë, sepse ishte zërën, gjithë kërdia, gjithë muret e kishës, kërën mbi varët që ishen varosur këta.